Të nderuar kolegë, ju ftojmë të merrni pjesë në Kongresin e dytë Mjekësor Multidisiplinor. Janë mbi 200 lektorë të huaj dhe shqiptarë që do nderojnë me pjesëmarrjen e tyre këtë event. Fokusi në onkologji, një tematikë e cila kërkon vëmendje të veçantë nga specialitetet mjekësore, pa lënë mënjanë dhe fokuset e tjera të mjekësisë interne, diagnostikës dhe disiplinave komplementare. Mbi 1000 mjekë të specialiteteve të ndryshme nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia do jenë pjesë e këtij kongresi, ku do kenë mundësi të shkëmbejnë eksperiencat, dijet dhe njohuritë shkencore. Programi shkencor është i pasur me 15 seksione shkencore, dy workshope ku do të shpalosen të rejat më të fundit për sa i përket diagnostikimit, parandalimit dhe trajtimit të sëmundjeve të ndryshme tumorale. Kongresi Ndërkombëtar Mjekësor, i organizuar nga Spitali Amerikan, tregoi sukses dhe arritjet e edukimit mjekësor në Shqipëri. Kjo falë interesit të lartë të mjekëve shqiptarë dhe të huaj, ndaj ne ju ftojmë sërish të bëheni pjesë e këtij kongresi për të dytin vit radhazi, tek Hotel Plaza nga data 15 deri në datën 17 shtator. Kongresi i dytë mjekësor ndërkombëtar është një dritare e shkëlqyer e shkëmbimit të eksperiencave mjekësore, protokolleve më të avancuara dhe ndihmon edukimin në vazhdim të profesionistëve të mjekësisë. Congresses are always great events, so please join us. Tirana'ya gelin Eylül'de mükemmel bir tecrübe olacak. It is a very good time of the year to be together in the heart of Tirana. Un caloroso benvenuto a tutti i colleghi che parteciperanno al secondo congresso internazionale che si organizza qui a Tirana. Come to Tirana to share with us this unique experience. Ju mirëpresim në këtë eksperiencë unike. You are welcome.